shembull dha të arsyet se pse sot duhet votohet pro Kosovës. Megjithatë, nga debati plenar sot dhe votimi deri tek votimi i ministrave të jashtëm në maj, ka kohë, gati një muaj, fiksi muaj madje. Çfarë mund të ndryshoj në këtë një muaj, nisur edhe nga lobimi kundër i Serbisë, për një mije një arsye që Vučić vetë ka zgjedhur? Çfarë mund të ndryshoj, çfarë roli ka ai tek fqinjet në Ballkan, tek faktori ndërkombëtar, tek shtetet që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, për cilat sot votimi mund të jetë pro, por nesër e ka në dorë ministrat e jashtëm? Unë mendoj që nëse kalohet në asamblejnë e përzëshme, në mëllon të Këshillit Evropës, mendoj që do të jetë më kolaj edhe për ministrat e jashtëm. Dhe unë mendoj që në 16 vjet pas pavarësisë, është bë mjaft, dhe më thëmë me këto pengjesa. Në në tjetër, Dora Bakojanis në raportin e saj që ka sugjeru pozitiv, ka të regu që Kosova i ka përmbur gjitha kushtet. Dhe është minimumi asaj që duhet të pranohet Kosova në Këshill të Evropës. Pse e them këte? Dëgjo, Denisa, nëse Kosova rastësisht nuk pranohet në Këshillin e Evropës, që nuk do të doja të besoja, por nëse nuk pranohet, atër i hum kuptimi edhe dialogu të Brukselit, i hum kuptimi edhe fjallës normalizim të raporteve. Sepse atëher unë mendoj që duhet të ndërtohet një pozicion kombëtar brenda Kosovës dhe brenda Shqipërisë, dhe ne duhet të bëjmë qartë se kështu më nuk ecet përpara. Dhe pse ne jemi ndoshta të drojtur, ose pse unë nuk dua të bëj, si të thua, shpritje për te asaj që quhet pranim. Për shkak se ne edhe në vitet e kaluara kemi plotësuar kushtet për liberalizimin e vizave dhe na gjenin 1 milion arsye për të na prolonguar. Unë mendoj se te disa parti politike të ekstremit të djallë ka një lloj racizmi, s'do ta përjashtojmë që ka edhe elemente fetare. Por Kosova mendoj që është një shembull i një demokracie të pjekur në kuptimin e sundimit të ligjit, organizimit të zgjedhjeve, të respektimit të paketave dhe të diversitetit kulturor. Ato kushte që ishin caktuar Kosovës dhe një nga ato ishte edhe çështja e manastirit, edhe pse u konsideruan nga qeveria aktuale një vendim të cilin e kishte luftuar për vite të tëra sa ishte në opozitë, e gëlltiti edhe këtë tablet, si të thuash, të hidhur, vetëm për të shku Kosova më tutje në çështjen e ndërtimit. Unë mendoj që arsye politike nuk ka. Mund këtë, dhe më thonë, lobingje ose interesa, por një gjithë duhet të adimit. Nëse Kosova nuk pranohet në Këshillin e Evropës, unë mendoj që fiton frima pro-ruse në Ballkan. Prandaj, pranimi i Kosovës do tjetë triumf i vlerave demokratike, do tjetë triumf i lirisë dhe i pavarësisë Kosovës, do tjetë fuqizim i shtetësisë Kosovës, i identitetit të saj. Dhe mbi gjitha do tjetë triumf i investimit mbi dy dekada që ka bërë bashkësia ndërkombëtare para se gjitha është bashkim evropian në Kosovë dhe në rajon. Dhe unë mendoj që këtë do të ishte një lajm i mirë në kuptimin që do të krijonte një frym pozitive për rajonin. Ndërkaq, Serbia tregon edhe diçka që vuam nga kontaminimi nacionalist me elemente raciste. Dhe këtë fushat që bën kaq raciste e ka bërë edhe në kohën e UNESCO-s, edhe në kohën e Interpolit. Por unë mendoj që bashkësia ndërkombëtare, para së gjithash, BE-ja, NATO, SHBA, duhet të mbajnë shënim. Kjo fushat në shekullën 21 është helmose, është vrastare në kuptimin e vendosjes e marrëdhënieve normale fqinësore. Me këtë gjumë, Serbia po tregon që akoma ka mbetë në ideologjinë e shekullit 19.